Për të ndëruar shikues, jemi këtu me emisionin e radhës më abet me arditin, ku të eftuar e kemi hoxën dhe një kosesht kretorën e kshilë të bashtisë islami në Malishev, se adë pasharizin, me cilin do të bisedojmë rreth agjerimit dhe muaj të bekuar Ramazan. Hoxë, falëndirë shumë që i në studio. Falëndirë të përftesën, është nga sejme. Si Hoxë, për filloj për kuptimit agjerimit, si në aspektin etimologjek, ashtu dhe terminologjek dhe kuptimësor të fjoles. Qëka është agjerimit? Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Fillimisht duhet të dim që agjërimi është një prej pesë dispozitave bazike të Islamit. Sa i përket kuptimit të tij etimologjik, fjala agjërim rrihet nga fjala saum, që do të thot abstenim, ndalem, heshtje, largim e të tjera. Ndërsa në aspektin terminologjik, ka kuptimin e agjerimit apo abstenimit nga ngrenja, pirja dhe mardhenet intime nga mëngjesi i hershëm, agjimi i hershëm, pra nga imsaki, deri në përendimin e djelit apo deri në kohën e iftarit, me qëllim të kryrës së adhurimit të agjerimit. Pra të kryrës së ibadetit dhe për hirtë të Zotit Gjallëshanu, duke sinuar gjithë një kënasin e Zotit Gjallëshanu. Agjerimi është një prej bazave kryesore të islamit, i cili është i urdhëruar nga i madhi Zot Gjallëshanuhu për të gjithë muslimanët e moshës rritur, të cilët janë të shëndosh nga shëndet, prandaj edhe është një prej obligimeve, është që bëhë gjatë muajt e bekuar të Ramazanit. Për këtë kemi edhe jetin kuranor, ku Allah Gjallëshanu në suhen bekarë, thot bismillahirrahmanirrahim ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun o ju te cilet keni besuar agjërimi është bër obligim ashtu siç është obligim edhe për ty që ishin për ata që ishin para jush kështu që të bëheni të devotshëm pra ky tregon që agjërimi është një obligim i cili është detyrë për secilin musliman të moshës rritur o gjë, la të në koncept të lojë të agjerimit të popit të mahershëm, po dhe të fetë monoteiste që një fejtë qelore të hebraizmi, kryshterimi edhe të islami? Po, se cili popull që nga e kaluara e hershme, ka patur nevoj që të strehohet të ketë një besim tek zoti. Andaj, këtë besim është shfaqër në forma të ndryshme edhe agjerimi është një faktor relevant, është një fenomen i cili ka egzistuar që nga njerio i parë, mund të themi lërështë që ka egzistuar pra që nga njerio i parë nga Ademi Alei Selam. Prandaj, se, cila, se cili popo, se cila shëqëri në një formë apo në një tjetër e kanë praktikuar agjerimin me qëllim që të, të afrohen të gëzoti, me qëllim që të pastrohen nga mëkatet apo që të Uh, rifreskohen shpirtërisht, nëse mund themi ashto, të themi ashtu, të kenë një dëlirësi pa uh, shpirtërore. Prandaj edhe është gjindën uh, në të gjitha fetë, në të gjitha shoqëritë si një fenomen prezant. ë uh, Kur jemi këtu, uh, nga ajeti koranuar që përmendëm pak më herët, neve kuptojmë pra që këtë realitet, format dhe mënyra se si ka qenë, kanë qenë formë dietale apo në formën e ton, pak a shumë për disa fe, për disa popull ka argumente të caktuara, ndërsa për një pjesë tjetër nuk dihet. Por edhe tek fet e Azis largët në Indi, në Kinë, në Japoni dhe të tjera, e, edhe tek to, si që është hinduizmi, budizmi, shintoizmi, taoizmi dhe tjera, tek të gjitha këto, e, agjerimi është si një fenomen fetar i cili ka qenë kryesisht për elitën e popujve të tyre që është mbajtur në, në kohë të caktuar. Dërsa edhe fetë qjellore që i përmendet, si ebraizmi, krishterizmi, edhe këto agjërimin e kanë një traditë, një kulturë të tyre apo pjesë të besimit të tyre. Për shembull tek ebraizmi kur jemi, që nga Musa a.s. ka transmitime që Musa a.s. gjatë pranimit të shpalljes në kodrën e Sina ka agjeruar 40 ditë dhe 40 net. Pra aty e ka dhe zanafilën agjerimit tek hebrejnit. Pra ndaj, kjo agjerim është praktikuar në format të ndryshme tek këtë qifotet, e, po ashtu është një prej e, dogmave apo është një pjesë e besimit të tyre, riteve të tyre që mbështetet edhe në literaturën e, hebraike, pra në Tevrat dhe në Talmud, në Tevrat në mënyrë të tërthort, ndërsa në Talmud në mënyrë të drejtë për drejtë përmendet agjerimi e, si një detyrim për hebrejet, po ashtu në mesin e tyre do të ka o, o, agjerimet që janë kolektive, dhe që janë të obliguara për të gjithë njerëzit përveç fëmijëve dhe të smurve. Vlen të theksohet që agjërimi tek hebrejët ngjason në, në aspektin e përmbajtjes me agjërimin tek muslimanët, po ashtu do të në me agjërimin tek Islami ka një ngjashmëri kogjatë madhe. Po kanë agjërimin jom kipurit për shembull që është një prej agjërimeve kryesore obligative që është agjërim i faljes nga mëkatet tek hebrejët i cili është një agjërim që fillon gjëmbat rreth 25 orë ndërsa agjërimet tjera obligative apo edhe vullnetare kolektive dhe individuale sepse të gjitha këto llojet e agjërimeve ekzistojnë tek hebrejët këto i vetmi agjerim pra jam kipuri është ai i cili mbahet 25 orë, pra fillon me perëndimin e diellit të ditës në të cilin fillon dhe vazhdon derisa të errësohet dita e vijuese, pra që zgjat rreth 25 Orë, ndërsa agjërimet e tjera mbahen nga mëngjesi i hershëm deri në perëndimin e diellit. Po ashtu kanë edhe agjërimin tek hebrejt kur jemi uh, agjërimin e 9 prillit, që është një kujtesë e, me rastin e shkatrimit të tempullit të par nga Babilonasit para ere së so, në vitin 586 nëse nuk jam gabim apo e, edhe në kujtim të shëmbjes së tempullit po ashtu edhe nga romakët në vitin 70 të erës son në shaj kujtimit të këtyre dy ngjarjeve 9 prilli është një ditë në të cilën hebrejtë agjerojnë edhe me rastin e martesës më rastin e vdekjeve dhe rastet të ngjashme me to ka praktikat e ndryshme të agjerimit tek hebrejët. Ndërsa sa i përket krishterimit si fe, edhe këto zanafilla e agjerimit daton që nga koha e Isa alayhis salam zakonisht transmetimet në lidhje me agjerimin janë bën nga aposojt e ti, të cilët kanë transmituar, kanë të reguar që Isale i ka agjeruar 40 ditë dhe pastaj kanë dië uri. Ë këto kjo është një ngjashmëri po ashtu me agjerimin tek hebrejet, prandaj edhe në krishterizëm me kalimin e kohës, sidomos në shekullët e parë deri në shekullin e katërt, atë ka marrë formën e prerë. Në mesin e frankcionëve të krishterë ka dallim sa i përket agjerimit por kryesisht bajnë agjerim me qëllim që të afrojnë zotit, të pastrojnë shpirë të reshtë dhe kështu të, shënojnë edhe disa data të caktuara me e përhapura është agjerimi i, i, për me, me rastin e festës së pashkëve që me është një festë e cila e, rikujton e, rinjallin e Isait a.s. Pra ndaj kjo qështje Të sot praktikohet tek te krishterët dhe si zakon apo e kanë traditë tani më që shumica e fraksioneve të krishtere të agjerojnë dy det para festës e pashme. Dërsa katolikët ka të që i agjerojnë dy se gjash Mirë po agjerimi i tyre dalën nga agjerimi i muslimanve për arsye se ata vetëm kanë disa përmbajtje apo përmbahen vetëm nga disa ushqime të caktuara, nga si për shembull përdorimi i dyrës apo ushqimeve që janë me mish apo me prodhime të çumshit dhe kështu të ngjashme. Pra me një fjalë secili sekt apo secili fraksion fetar në anë krishterizmit ka ato parimet e veta që kanë një lloj agjerimi dietal po ashton një për agjërimet e rregullta që praktikohet tek të krishterët është edhe agjërimi i ditës së diel që bëhet para ceremonisë kongjimit zakonisht ky agjërim fillon në të shtunën mbrëmje dhe vazhdon derisa të fillon ceremonia kongjimit ditën e diel mirë po ka prej tyre që vetëm disa orë para se të fillojë ceremonia agjërojnë këtë agjërim nuk e bëjnë në mënyrë të si thënë tonë duke u opsion duke u opsion nga të gjitha ushqimet dhe pije, por vetëm nga disa ushqime të caktuara. Ndërsa sa i përket Islamit, ashtu siç e dimë të gjithë, agjërimi dhe thamë më pak më parë, është një prej bazave themelore të fesë Islame është kemi agjerim farz që është agjerimi muajt Ramazan, kemi agjerimin vajjib që është agjerim i, i cili fillan të agjerohet, por jashtë Ramazanit të fjallë në file dhe pastaj prishet për një arsujë dhe kjo agjerim duhet të kopenzohet, e, dhe agjërimet tjera vullnetare na file si shnifen, për shembull agjërimet ditës së hënë, ditës së ajtë, 30 ditë hën, të mesit çdo muaji, dhe kështu me radhë janë disa prej tyre llojeve të ndershme të cilat i dim, a di besoj se të, të janë më të njohura sa i përket agjërimit në islam tek besimtarët tek muslimanët. E rëndësishme është që me ardhen e muajit të bekuar të Ramazanit e, përveç që agjerojmë, ne jemi më të kujdesshëm edhe në raportet e me njerëzit, kjo reflekton mjaft pozitiv në shoqërinë në të parë vendin dhe të, të gjithë besimtarët. Uj Islami na mëson se edhe profetët që janë kohën e të mëhershëm kanë agjëru, sipas transmetimeve, cilët profet përmendën që kanë agjeru, dhe pse agjerimi i profetit Davud alayhis është agjerimi më i mirë sipas mësimeve islame. Katër në smetimit të ndryshme, saj përket agjërimit të pejgamberve. Uh, agjerimi i parë, njëve si agjerimi Ademit A.S. Pra mund të themi lirisht që agjërimi zëna fillë në që me njerion e parë me Ademit A.S. Pra ndaj, katër në të ndryshme që këtë gjë në dëshmoj dhe të reguin që Ademit A.S. A kanë në ajpe atyre të cilët në një form ka praktikuar agjërimin. Po ashtë për Suleiman A.S. Ibrahimin A.S. Isa në alai selam, Musa në alai selam që përmendet pak më herët, man, janë prej pejgamberëve që përmendet që kanë agjëruar. Ndërsa agjërimi i Davud alai selam, siç e përmendet edhe ju, jo, përmendet edhe në hadithet e pejgamberit alai selam, që thotë që agjërimi më i mirë është agjërimi i vëllait Davudit, i cili një ditë agjëron dhe një ditë hante. Ë pse është më i mirë ky agjërim? Sepse të agjërosh gjatë tërë jetës, një ditë po dhe një ditë jo, ku kërkon një përkoshtim të veçantë dhe mbi të gjitha është agjërimi i cili është lavdëruar në fjalët e pejgamberit alayhis Muhammed alayhis me që pejgamberi Muhammed alayhis e ka lavdëruar një agjërim të tillë dhe ka konsideruar si agjërimin më të mirë atëherë edhe për ne dhe për të gjithë besimtarët deri në ditën e gjykimit mënyra më pra e mirë e agjërimit duhet të jetë për shembull i agjërimit të Davudit alayhis salam besoj se kjo është ajo poenta e cila do të bën më të veçantë dhe bën më të pëlqyeshëm këtë lloj të agjërimit Po gjithë të shimi vesh në dhjetë ditë që në fundit të Ramazonit, ku dhe në këtë dhjetë ditë gjendet nota e kadrit. Qëka e dëllën notën e kadrit për i netëve tjera, edhe pësë është ka që rëndësish me notë në fejnë islamë? Allah Gjeleshanu ka dashur që shumë herë, apo të bejt dalimin e disa vendeve dhe disa kove të caktuara, me qëllim që njëriot besimtarit ti mundësaj për një afat të shkurtër me një angazhim më të vogël të përfitoj maksimalisht apo të përfitoj shumë më shumë shumë fish. Kështu që ka dalluar për shembull edhe vendet Mekën, Medinën, Kudsin i ka dalluar si qytete si vende dhe ka dhënë vlerë më të madhe në, aspektin e falës së namazit. Për shembull falja në namazit në Çabe ka vlerën e në shimin e namazit me fal jashtë saj apo në falën e namazit në xhaminë e pejgamberit alayhis salam ka një vlerë më të madhe se me fal jashtë një mbi sevape an kuz e kështu të më zgjidh sa fjalë edhe të ngjashme prandaj e, edhe në aspektin e kohës e, Allah xhalla shano ka dashur që besimtarve t'ju lehtësoj dhe ka bërë dallimin e, e disa kohëve të saktuara për shembull për muajve e ka dalluar muajin Ramazan të cilin e ka ngarkuar apo ka stërmbushur me raste të shumta përmes të cilave besimtari me pak angazhim mund të përfitojë në maksimum. po ashtu prej ditëve ka dalluar ditën e xumë. Prej netëve ka dalluar natën e kadrit. Po edhe për gjitha netëve tjera dhe mojnë pjesën e fundit, një trejtën në fundit natës e ka daluar. prandaj edhe dalimi i natës e kadrit është një, një urtësi që Allah Gjallëshanu ka dashur ti e jep besimtarve një rast një mundësi përmes të cilës mund të arrijnë shumë. Sepse pikërisht për këtë natë, Allah xhaleshanu ka zbritur edhe një sure të, të tërë. Suratul të Qadr në të, të cilën tregon edhe për vlerën e kësaj note, duke thënë Bismillahirrahmanirrahim inna anzalnahu fi lailatul qadr. Pra ne e zbritëm atë për Kur'anin në natën e Kadrit, që Kur'ani është mrekullia më e madhe e aleyhissalam. Është ajo gjë më më e madhe më e që i është dhënë Muhamedi alayhis salam dhe gjithë ummetit e tij. Prandaj gjën më të çmuar, më të rëndësishme, Allahu xhaleshanu ka zgjedhur ta bëj pikërisht në një natë të madhe, siç është nata e Kadrit. Edhe pyet pasaj, "Wa inna zalaka fil qadr, wa ma adraka ma lil qadr." Nga atë ditë çfarë do të thotë ti se çfarë është nata e Kadrit, Lailatul Qadri khayru min 1000 shahr. Nata e Kadrit është natë një Prandaj, natë më e vlefshme se 1000 muaj. Prandaj përmes kësaj nate, Allahu xhaleshanu ka dashur të jep vlerë dhe ka treguar që uh, angazhimi, punët e mira, ibadeti, namazi, lutja, duaja, sadakaja, leximi i Kuranit dhe dhikri, pendimi, çdo gjë, istighfari, çdo gjë që bëhet gjatë sidomos gjatë kësaj nate, ato kanë shpërblimin e rrënimi muajve e, për, e më tepër des minimumi i nimi e pastaj Allahu alem se sa më tepër kështu që e, kjo natë është një e, dhurat për secilin besimtar është një prej veçorive të 10 ditëshit të fundit të muajit të bekuar të Ramazanit në të cilin secili prej nesh duhet të jemi vigjilent, duhet të jemi të vëmendshëm, duhet të jemi të kujdesshëm që të shfrytëzojmë në maksimum begatitë dhe mirësitë e kësaj nate. Kjo natë pra është natë vetëm që ka filluar të zbes Kur'ani, por si pas transmetimit njëtë në kohë, kjo natë është edhe natë që nëse ne e kaloj me ibadet, ashtu si shtot për nga mësa një hadit e ti, në falën të gjitha më katët e më pashme, me në kam e lejtët u në kaderi, bi imanu vë të samën, në gufi e lehu ma të kadëmi dhe mbihi. Kush da që e kalon natën e kadrit e, me ibadet, me besim bindit në shpërbim në Allah Gjallashanu, dhe t'i falin të gjitha me katët dhe Kështu të pra ka thënë, pejgamberi alayhis salam. Prandaj kjo është edhe një rast tjetër ideal që ne gjatë 10 ditëve të fundit të muajit të bekuar të Ramazanit ta kërkojmë natën e Kadrit e në netet tek natën 21, 23, 25, 27, dhe 29. duke të pas para që tani vetëm 21 23 na iko, neve në na që ne të tjera të mbetura ta kërkojmë këtë natë të bekuar. Po ashtu këtë natë edhe për të caktuar fatet apo caktimi për se njeri se shfa do të ndodh apo ju, ju jipet në dijen e me lajkve të cilet kanë shënimet për ndodhi që do të ndodhi gjatë vitit për se njeri për ndaj gjitha to për caktohen pikeresh në natën e në natën e kadrit Kë, po ashtu dhe këtë natë me, me mshirë në Zotë Gjerdeshanu me lajket zbresin në sipërfaqen e tokës dhe ato do të thonë i shoqërojnë njerëz në adhurimet e tyre, prandaj edhe kjo është një prej e, mundësive që njeriu të përfitojë në maksimum edhe nga kjo, edhe nga kjo ngjarje. Prandaj to janë disa prej atyre veçorive kryesore të kësaj nate, ndërsa kjo është edhe veçoria kryesore edhe diçka e fundit, veçoria kryesore e muajit të bekuar të Ramazanit, të cilin ne duhet ta kemi parasysh dhe nuk duhet të tregojmë neglizhent në formë një tjetër çështje që, që lidhet me muajin e bekuar Ramazan është edhe sadaka tul fitri, e cila lidhet ngushtë me këtë muaj. Andaj për ata që nuk e dinë, çka është sadaka tul fitri dhe kush detyrohet me të? Sadaka tul fitri është një sadaka e cila uh, jepet gjatë muajit të bekuar të Ramazanit. Qëllimi i dhënjes së sadaka tul fitrit është pastrimi i agjerimit. Agjeruesit gjatë muajit të bekuar të Ramazanit, derisa agjerojnë, kanë mundësi që ndoshta edhe të bëjnë ndonjë lshim apo të e, mos kanë të, të dëmtojnë po sa do pak do në të zbehin, po të zbehin në qështën e agjerimit, prandaj me dhenjen e sakatol fitrit, ata e pastrojnë në agjerimin e tyre. Sakatol fitri është i obliguar me hadithë për nga meda të të rasënëtuar nga Abdullajvi në Meri, si lë thotë se për nga e ka bërë obligim dhenjen e sakatol fitrit, një saa që është një masë, masë e rrë 2.5 kg, hurme apo elm, që djetarët sot në kohën bashkohore kanë lejuar që një gjithet tjilë të japin në monedh, apo nëse është me levërdeshme për kategoritë që e prajnojnë në zekat olfitrin, ajo të jipet në atë, në atë form. Së, së dhe jepet në pjesën e fundit të Ramazanit, zakonisht tek ne në mesin e shoqërisë son preferohet që të jepet apo praktikohet në fakt nga nata e kadrit deri në para faljes së namazit të Bajramit. Kjo çështje është mjaft e përhapur në mesin ton, jepet për të gjithë muslimanet është fjalë për të gjithë edhe të moshës së rritur, edhe të moshës jo të rritur, edhe të semur, edhe të shëndosh, edhe agjëruës dhe jo agjëruës, zakonisht krye familjari është i obliguar të jep për ata të cilët i kanë në përgjithësinë e tij. Kjo sadaka në vendin ton zakonisht organizohet nga Bashkia Islame e Republikës së Kosovës dhe përmes fondit të zakatit zë, dhe sadaka fitrit deri më sot është arritur që të funksionojë ky institucion i rëndësishëm vetar së bashku me institucionet përcjellëse edukative arsimore që janë medresetë, fakultetet e Islamit, institutet e hifsit dhe kështu të ngjashme. Prandaj shfrytëzoi rastin në këtë rast të bëj thirrje të gjithë qytetarëve tan që sadaka tul fitrin ta dhurojnë sepse kjo është edhe një kusht i pranimit të agjerimit, por është edhe pastrim i agjërimit të tyre dhe këtë ta dhurojnë tek institucioni fetar, sepse kur ajo dhurohet në institucionin fetar, aty edhe është mundësia që shpërblimi të jetë me i madhë. Për qëfar arsye, sepse institucioni atë ka mundësi që të shpërndaj për në medrese dhe e, fakultetit të Islamit, si zonë të hipsi dhe të ngjashme, për dhe kjo domosdoshmë do të ndikojë domosdoshmë të jetë një sa dakatu xhari e, e përhershme. Ndërsa nëse dhurohet për raste individuale, nëse ka nevojë, edhe atë mund dhurohet. Nuk është ndaluar sepse zakat ul vitri, zakat jepet për të varfër, për të ngrat, për rrugë zotit të tjerë të tjerë. Domosdoshmë gjithë këto kategori që janë përmendur në Kur'an, e, mund të dhurohet kudo. Mirë, po vendi më i çeluar, më adekuat dhe më organizativ, i cili është edhe i përhershëm, edhe është i vazhdueshëm sepse në personat janë individet janë kalimtar, sa institucioni është ai i cili mbetet në fatgjat, andaj është mirë që një gjë dill të bëhet përmes institucioneve si islame. Prandaj secili qytetar të zakatul fitrin mund ta dhurojë tek imami i lagjës, i fshatit e tij, apo në këshillin e vasisë islame, apo edhe në institucione të tjera fetare të bashkisë islame që janë në Republikën tonë. Hoxh po nëna edhe pak të 10 ditësh i fundit, pasi jemi në këtë 10 ditësh, cilat janë praktikat profetike, do thonë çysh ka vepruar pejgamberi alayhis salam këtë 10 ditësh, çysh e ka organizuar ai jetën e, edhe ibadetet në një formë më në këtë 10 ditësh. Pejgamberi alayhis salam për ne është shembulli më i mirë dhe më adekuat për se cil, për kryrën e ibadet dhe se cilis praktik fetare. Andaj edhe qështja e Ramazanit, edhe qështja e agjerimit. Naturisht për ne shemë dhe me mirë për sëri pe i gami a.s. Gjatë Ramazanit, a më shumë se kur dhe her tjetër, i përkushtohi ibadetit, i përkushtohi adhurimit, edhe pse e kishtë e gjenetin e garantuar ndërsa kur vinte vjedhishi i fundit, sipas asaj që transmeton Aisha Lona anha, tregon se pejgamberi sa gjatë këtij vjedhishi zakonisht mbyllej, izolohej apo qëndronte në xhami, themi më mirë, qëndronte në xhami, bënte i etikaf, që është një prej suneteve të forta të pejgamberit alayhis salam dhe gjatë gjatë asaj kohe u mundonte që çështjet e dynjas, çështjet e ditore të lënte me një anë dhe të përkushtohej me ibadet dhe adhurim sa më tepër Allahut xhallashanuhu. Një gjatë e të tillë e bënte deri në natën e Bajramit. Andaj është edhe sunet praktikimi e i kafit, pra dhe dishi i fundit, njeriu me qëllim që të bëj sa më tepër ibadet Allah xhaleshanu, të falë, të lexoj Kur'an, të bëj dhikr, pendim, istighfar dhe shumë të tjera, të qëndroj sa më gjatë, të qëndroj në në xhami. Një gjë të tillë pejgamberi sa më ka praktikuar, prandaj edhe neve na mbetet që të marrim këtë shembull dhe gjatë muajit të bekuar të Ramazanit gjatë e veçanërisht gjatë 10 ditëve të fundit të jemi në maksimum të përkushtuar ndaj ibadeteve dhe adhurimeve ndaj Zotit Xhaleshanuhu, sidomos në kryerjen e namazeve obligative, pesë vakteve që i kemi, falën e namazit të Taravis, vazhdimin e falës namazit, man, përveç të ravis në mund falim edhe namaz tjera vullnetare, jo vetëm natën, por edhe ditën, e, po ashtu e, ledzimi Kur'anit, sepse Ramazani është edhe muaj i Kur'anit, me që ka filluar Kur'anit e zbres pikërisht në Ramazan edhe atë në dedishin e fundit, e konkretisht në natën e kadrit, ne duhet që sada pak nga koha jonë, një, një pjesë të prokustoim edhe Kur'anin familjar të leximit të tij, besimit të tij, kuptimit të tij dhe praktikimit të tij. Pastaj vizitat që mund të jenë të nevojshme, sidomos të kategoritë me nevojë tek jetimet, tek të varfët të këtë tjera, janë ato të cilat duhet i bëjmë dhe mund t'i bëjmë sepse janë praktike edhe pejgamberi alayhis salam që më shumë se kurdo herë tjetër është për kujdes o gjatë Ramazanit me kategoritë në nevojë. Një gjë të tillë nuk duhet të mungojë edhe neve, ndërsa vizitat familjare, vizitat e afërmë, respektimi i prindve dhe të atyre që kemi në përgjithësinë tonë është po, po ashtu një praktikë profetike. Uh, pas Ramazanit e kemi Bajramin, ndoshta pas Bajramit janë sunet është e pëlqyeshme mu agjëru 6 ditë e muajit Sheval, cila është uh, rëndësia këtu në ditëve në në Islam. Allah xhaneshano ka dashur që besimtari gjithnjë të jetë në fitim me angazhim të vazhdueshëm. Prandaj feja, Islami, imani nuk përfundojnë me përfundimin e muajit të bekuar të Ramazanit edhe pas edhe ditën e bajramit, edhe pas ditës së bajramit, edhe gjatë tërë vitit islami, është Allah xhaleshano ekziston, edhe ne duhet të jemi uh, të përkushtuar me ibadete dhe vepra të ngjashme. Andaj Allah xhaleshano ka dashur që nevet na jep mundësinë jo vetëm agjerimit të një dite dhe, dhe një muaji, mfalë, dhe sevapit të tij, por ka dashur që nevet na jep mundësinë e përfitimit të sevabë shpërbime si ku të kemi agjeruar një vit të tërë. E këtë e të ka bërë për mes agjerimit të gjash ditve të muajt sheval, që është muajt vijus pas muajt Ramazan. Andaj për e gajson të ditë të ti thot aj i cili e vazhdan e pasan agjerimin e Ramazanit, duke agjeruar gjash ditë të shevalit, i konsidero si ku të këtë kemi agjeruar gjatë tërë vitit. Kështë që kjo është një punë e letë një vlerë shumë e madhe që neve na jep mundësinë të përfitojmë shpërblimin e agjerimit të një viti të tërë nëse agjerojmë gjatë muajit Sheval. Pas Ramazanit, e çuish e përmend edhe ju, shumë prej besimtarëve ju kthehen rutinave të njëjta. Kushtimisht ju kthehen me kohë të vetë njëjta. Çka i në këtë grup njerëzish që nuk janë të pak boza asoj çfarë shohim si si praktik? Është faktike që me ardhin e muajit të bekuar të Ramazanit, dhe kalimin e ti vrem disa lojët e njerëzve. Disa për e tyre, pra kemi njerëz fatmirësisht që janë që me ardhen e muajt e bekuar të Ramazanit i përkushtohen edhe më tepër. Allahu xhaleshanu i përkushtohen ibadetit, adhurimit, bamirësisë, sjelljes si së mirë, veprave të mira dhe kështu të synojnë arritjen e kënaqësisë së Zotit xhaleshanu dhe e bëjnë maksimumin. Por kemi një kategori të njerëzve të cilët gjatë Ramazanit i, i përkushtohen Zotit ndërsa me kalimin e muajit me kohën e Ramazanit përsëri i kthehen rutinës së mëparshme që këta njerëz fatkeqësisht nuk kanë arritur me shiu ambëlsin e, e adhurimeve dhe ibadeteve dhe të agjërimit dhe punëve të tjera të mira që kanë bërë gjatë muajit të bekuar të Ramazanit, sepse në të kundërtën punët e mira, namazin, e, përkushtimin ndaj Zotit do të vazhdonin edhe pas dhe fatkeqësisht kemi edhe një grup tjetër të njerëzve që me ardhin e Ramazanit nuk kanë ndryshuar fare dhe pas Ramazanit vazhdojnë të jenë të tillë. Lutjet tona, doat tona, thirrja jon është fillimisht për vetveten time, pastaj për secilin prej atyre që mund të dëgjojnë këtë ë mohabet tonin e, që për nivelin e për kushtimin ndaj Zotit që kanë arritur gjatë muajit të bekuar të Ramazanit, ta vazhdojnë edhe pas Ramazanit sepse Allahu xhaleshanuhu është edhe do të jetë pa fillim e pa mbarim. Prandaj edhe kemi nevojë për ta çdo herë, kështu që ne duhet të jemi të përkushtuar të kryejmë falën e namazeve edhe pas e, përfundimit të muajit të bekuar të Ramazanit. Po ashtu të mundohemi të agjerojmë pra edhe 6 ditët e Shevalit. Të agjerojmë edhe ditët tjera që janë vullnetare të hënat të enjat të 30 e mesme të muajve gjithë të muaj e kështot me radhë. Prandaj, ne të mundohme të shoqerohme dhe të punohme me Kur'an edhe pas Ramazanit dhe të jemi pranë nevojtarve të ruim raportet tona familjare në sofrat tona të përbashkëta të iftarit që kemi pas po gjatë Ramazanit, mundohemi që pas Ramazanit të kemi organizime apo takime të, të ngjashme me vizitat të cilat ne na ne ofrojnë neve më tepër me një tjetrin dhe na bëjnë edhe më të ngritur shpirtërisht dhe më të më afër Allahut xhaleshanu. Prandaj një gjë të tillë duhet të vazhdojmë edhe pas Ramazanit. Uh, eh, Huç po dalë me një rraf tjetër, me një shkrim të ujit të eh, revistës Ditoria Islame eh, keni trajtuar eh, uh, raport me atdheun e De deshta me pyet cilat janë detyrat të besimtarit ndaj adhdhëut. Ai detyrohet besimtari e adhdhëut. Besimtari fillimisht duhet të di që i takon adhdhëut e tij. Ësht pjesë përbërëse e adhdhëut e tij. Dhe ai frymon, ai lind, ai rritet, ai jeton në adhdhëun e tij. Andaj në vendin e cilin kemi lindur, vendin në të cilin ne jemi rritur, vendin në të cilin kemi kujtimet më të mira të fëmijërisë, të rinisë, të punës dhe angazhimeve tona, atë vend duhet ta duam dhe kemi për obligim që të dalim Zot dhe të japim kontributin ton për sigurinë e këtij vendi, për zhvillimin e këtij vendi, për ngritjen e këtij vendi dhe për avancimin e vendit atë dheu ton. Andaj edhe si besimtar, edhe si musliman, ne kur marrëm dhe shikojmë edhe parimet fetare, shembullin e pejgamberit alayhis e shohim se çfarë dashurie dashurie ka shprehur për Madinën e tij për Mekën në momentin kur është detyruar të bëjë hijret duke duke u shprehë domthonjë se vetëm është arsye domthonjë e detyrimit se në të kundër nuk do të largohesh asnjëherë nga ti o Mekë e bekuar prandaj duke pas parasysh qendrimin e pejgamberit alayhis që ka pasur ndaj Mekës ndaj gradinës së tij por edhe argumente të tjera pejgamberi i tij për shembull Yusufi alayhis salam edhe pse jetoi kohë të gjashtë qatë, larkë vendinjës e ti, e për kërkoj që të varrosej në vendinjën e ti. Dhe shumë pejgamber, shumë parime fetare, neve në lidhin, në të regojnë që lishmerin tonë emocionale me atë duhet të arruem, duhet kemi të kemi gjithë një dhe kontributi ynë duhet të vazhdo tjetë i përheshën dhe atë dhe Por do të veçoja disa prej detyrave më kryesore, që si besimtarë ne kemi ndaj e, vendit tonë. Fillimisht dashuria ndaj vendit nuk mund ta e, nuk mund të na zhbëj apo nuk mund të na mohoj apo nuk mund të na stopoj të na zbe asnjë gjë pamor para soshme se sa bëllavajohet vendi ynë, në dashurinë ndaj vendit tonë duhet ta promovojmë, duke patur edukat, duke patur arsimim, duke patur shëndetësi, duke dhënë kontributin tonë në fushën e cilat ne mund t'japim në aspektin individual si besimtar. Prandaj varet prej profesionit që kemi, varet prej punës që e, e bëjmë, me ato mundësitë potencial që kemi, duhet që dashuria ndaj atdheut të promovojmë përmes punës dhe angazhimit dhe kontributin për vendin tonë e brojtja e dhëut, po ashtu është një prej çështjeve të shenjta që edhe fetarisht që kërkohet të gjithmonë të ruhet edhe të të dilet Zot vendit ton. Po pastaj e, sakrifica për adhëun është një gjë më e lartë që mund të ndodhë një njeriu. Prandaj nëse e kërkon nevoja, besimtari duhet të jetë i gatshëm çdo herë që të flijojë me të edhe më të shtrenjtën jetën e tij për dheun e tij. Prandaj ne sot duke e, kontribuar që gjeneratat e reja të kenë një jetë më të mirë, që vendi ynë të ketë një shëndetësi më të mirë, një arsimim më të mirë, një e, ekonomi më të fuqishme, një të ardhme më të ndritshme, ne kështu edhe mund të kryejmë disa prej detyrave parsorë bazike që kemi ndaj vendit dhe atë dheuton. Hoqë për fund të kam edhe një pytje, ma shumë institucionale, pas që jenë edhe kryetari i kshilit të bashkësis islamet, në Mali Shehu, dhe me të pyqë se cila është hierarkia atje, cila është numri hoxalorve, numri i gjamive, edhe me një farfur me se cilat jenë punë që i ke boti gjatë mandatit por si pasi që e dimë se të është vetëm se e ke fillu mandatin e dytë. Fanderit për këtë pyqëje, Këshilë pas Islam në Shehu është një prej këshilëve, 28 këshilëve që egzistojnë në Republikën e Kosovës, është i themeluar në vitin 2000. Për momentin në territorin e Këshillit Mosi Islamë në, në Malishevë gravitojnë 21 xhami, kemi 21 imam, kemi administratën e Këshillit që përbëhet nga krye imamë, sekretari, arkatari dhe referentët kemi shoqatën breshitit që ekziston në kodë basi islamet Kosovës është por që funksionën në se cilin këshel, nërsa saj përket në pytjes se cilët janë ato aktivitetet punë që kemi bërë bon, në këto nuk të shëroj të përgjishmë këtë leta vlerësan opinioni më tepër. punët tona, sa do kodot ma mund, ne nuk kemi bërë asgjë, në fakt, në krasim me atë që kemi për obligim si qytetarë, si cili për neve që të kontributin e ti, gjatë mandatit ton, ato që ne e dhash mundësia, në mund që të kemi një këshil funksional, një këshill relevant i cili do të i del në ndihmë së cilit besimtar, pra ne jemi munduar që brenda e, kompetencave që kemi e, të shtrim shërbimin ton apo të jemi në shërbim të secilit qytetar brenda territorit të komunës së Malishevës në këtë drejtim e, kemi të angazhuar edhe e, simbesimin kemi të, kemi edhe aktivitete të cilat i mbajmë zakonisht e, në datat të veçanta fetare e sidomos një angazhim kemi më të lartë gjatë muajit të bekuar të Ramazanit përmes ligjëratave, vizitave që bëmë në xhami ë xhamatit dhe besimtarëve tanë dhe kështu të kemi kontakte të rregullta me ta. E, përveç tyre jemi munduar të kemi edhe aktivitete tjera edhe me karakter fetar, e, fetar edhe komtar, vitet e vite funit, dy vitet e funit kemi pa të dy organizime e, që kemi pa me më rrasin një e, që kanë marrë një vëmendje të të, të konsiderueshme dhe që besoj që kanë qenë disa prej aktiviteteve nevojshme sepse edhe pasia islame thotëm është pjesë e kësaj shoqërie, prandaj edhe festat fetare dhe festat kombëtare janë të gjithë neve pa dallim, ne mundohemi që të jemi në shërbim të gjithë qytetarëve, jemi të kënaqur që sot në territorin e komunës së Malishevës të gjithë nevojtarët që janë paraqitur në institucionin e bashkisë islame konkretisht në shërbim e qytetit kanë arritur që të ndi, dalim atyre, në ndim, përveç atyre, dhe në ka dhisa shpi, që në ka dhe të bërëqetit janë duke undërtuar, janë ndërtuar e të kaluarën, edhe tanë janë në dë dërtime siber dhe prejsim që dy prej tyre, me rrasën e fjesë të bajramit vetëm të, janë të gashme për banim për familje që janë duke përgatitur ndërtimi i shtëpive, pastaj hapja shumë puseve të ujit, dal bashkëpunimi me institucionet tona lokale që kemi në komunën e Malshevës, ka qenë një prej atyre angazhimeve dhe punëve të cilat jemi munduar që t'ju dalim në Zot se çelës kërkesë që i është drejtuar institucionit tonë fetar, presim që në Këshillin e në të të vazhdojë angazhimin që të jetë në shërbim të secilit qytetar në fushën fetare. Hoxh, ju shumë që ke pranuar me kon sot këtu në emisionin ton. Unë të rojshë ndetë edhe me të shkumore mirë edhe me dytë, e gjëtë mirë. Falendit për jush, ishte grasja ime. Shikus të ndëruar, ishe me Hoxhën edhe një kësi shkrytorin e kshil të bashkisë islamin e mali shevë se atë bacharizin, me cilin biseduam rrëth rolit të të agjerimit dhe rëndësisë së Ramazanit në Islam, si dhe për temat e tjera të ngjashme. Deri te mërkurën tjetër, mirëmbëjtje.